20. Ndërkohë që në deklarime që ka bërë zoti Dumani, nuk është se ka kërkuar më shumë prokuror, por ka kërkuar më shumë të rritet numri i oficerëve të policisë gjyqësore, pasi shumica e tyre, siç është shprehur ai, merren edhe me zbërthimin e përgjimeve. Dhe nuk kanë kohë ndoshta dhe nuk janë duhet të ketë më shumë prokuror, oficerë të policisë gjyqësore që ndihmojnë prokurorët në hetimin e çështjeve. Si funksionon SPAK? Pra ka një bashkëpunim me BKH-n që bën edhe hetimet apo jo? Me dyshim, bashkëpunim, do me thëmë prokurori ka në versin e ti agjendet e byros kombëtare të hetimit, me sa sho prokurorët ndryshe nga prokurorët e prokurorive të tjera kanë më shumë numrin e oficerëve të policisë gjyqësore, pra një prokuror mund të ketë 4 ose 5 ose edhe 6 në varësi të dosjeve, pra ju është janë krijuar kushtet në këtë drejtim. Ajo që nuk është krijuar deri tani është thjesht ambientet, pasi ata mendojnë që në ato ambiente janë nuk ka kushte dhe janë duke u ndërtuar ambientet e tjera që ku do të kenë më shumë hapësira për të kryer veprime hetimore, pasi në dosjet e shumta shpeshherë ka raste që presin radhën për të marrë pyetje personat pasi janë në zyra të vogla, siç ka qenë gjykata e krimeve të rënda. Ato ambiente janë që vijojnë dhe prokuroria e krimeve të rënda në atë kohë. Pra, por shtuar numri dhe kërkojnë ambiente të tjera. Paktën dhe është vënë në dispozicion një godinë, por nuk është bërë ende funksionale. Krishnik, duhet vijmë dhe pak me drejtësin, të premtoj që do flasim në ditët në vijim për çështje politike, por është shumë aktuale kjo çështje e SPAK. Ti si e shikon? Është një strukturë e cila mund t'i plotësojë vërtet pritshmëritë që i ka shumë të larta për të luftuar korrupsionin në të gjitha nivelet, të qeverisë aktuale dhe të ishtë qeverisë. Shiko, kjo është një pyetje që blen 1 milion dhe është shumë e vështirë që ta ndash specifikisht nëse SPAK-u do të jetë i suksesshëm apo jo. Për një arsye të thjeshtë. Dëgjoj, të gjithë këta prokurorët të cilët punojnë në SPAK nuk kanë filluar punë dje, as përpara një viti. Të gjithë janë në këta aktivitet për më shumë se 10 vite, 15 vite, 20 vite, 25, 30. Madje kanë qenë të angazhuar në njësit antikorupcion. Tani, ne kemi të njëjtët njerëz, por që ne kemi rritur pritshmërinë për shkak të organizimit, për shkak të një emëri të ri, një investimi të ri, dhe për shkak të perceptimit që ne kemi krijuar që ky strukturim i ri është i mbështetur nga amerikanët. Në qoftë se mbështetja nga amerikanët do t'i binte SPAK-ut, absolutisht do kishim të njëjtën gjendje si 10, 15 apo 20 vite më parë. E para, e dyta, përsëri në konceptin e njerëzve, publiku e ka një pritshmëri më të lartë se vetë mundësitë që ka SPAK. Dhe këtë e them për t'i bërë avokatin, jo për ta kritikuar SPAK. Pse e them këtë? E keni dëgjuar, po të vëzhgoni me kujdes konfliktet sociale në Shqipëri. Sot edhe kur ka një divorc konfliktual, burri i thot gruas do të çojnë SPAK. Edhe kur komshiu gëzihet ka sherë për gardhin e bacës a borit, i thot do të qojnë SPAK. Pra SPAK-u është këthyër në një loj avokatie populore, një loj mjeku populore, ku për gjdo konflikt mendojnë se SPAK-u mund të jetë qelë si jartë për të shuar mos marveshje, të zidur konfliktet, apo për drejtuar problematikat që ka shtetë. Unë e kam pak sa dyshim që SPAK-u do t'jetë kaq i suksesshëm dhe ne duhet i ulim pritshmërinë. Duhet i ulim pritshmërinë sepse duhet kemi parasysh që në sirtaret e drejtësisë shqiptare ka 40 apo 50 mijë dosje, që nuk janë në sirtaret e SPAK-ut. Mendoj që hallet, problematikat, mosmarrveshjet, konfliktet, veprat penale të cilat përballen qytetarët shqiptar në 90% nuk hetohen nga SPAK-u dhe nuk gjykohen nga gjykata speciale, por nga ajo drejtësia e zakonshme, nga gjykatat e zakonshme. Po të kthehemi përsëri te SPAK-u. SPAK-u sot mendoj që është një strukturë e padëshiruar, qoftë nga socialistët, qoftë nga demokratët.
Unë jam kundër atyre që mendojnë që